Rruga Kardhiq-Delvin dhe Ujësjellësi janë dy projektet më me rëndësi në jugun e vendit. Ministri i Infrastrukturës dhe Energjisë Damian Gjiknuri gjatë turit të llogaridhënies me banorët e Sarandës, Delvinës, Konispolit dhe Finiqit tha se këto investime do të realizohen në një kohë të shpejtë. Për 2 ose 3 muaj do të fillojnë punimet konkrete dhe për 2 vjet Delvina dhe Saranda do të lidhen me Kardhiqin, do të dalin shumë më shkurt në rrugën kryesore, pra që të çon drejt Levanit, drejt Tiranës. 90 milion euro dhe pa tjetër, kjo rrugë do të sjedh një zhvillim të madh edhe për Delvinën. Përënda këti viti, do të filloj investimi për sjedhsin e qytetit Delvinës. 2 milion e ca euro, projekti është përfunduar, po bëhen shumë shpejt procedura dhe brenda këti viti, fillon investimi. Ndërsa Ministri për Turizmin dhe Mjedisin, Blendi Klosi, u shpreh se këtë sezon turistik nuk do të lejohet derdhja e ujrave të zeza në det. Nga 1 qershori nuk do lejohen derdhjet e ujrave të zeza më në det. Gjithë struktura shtetërore është vënë lëvizje që depurimi i ujrave të zeza të zgjidhet. Ne do donim që zhurmat, bashku me bashkinë, të kishim të kontrolluar muzika, të ishte me volume të caktuara, brenda një orari të caktuar dhe bashkia ka përcaktuar zonat se ku mund të lejohet muzika, ku nuk lejohet muzika. Do dohem të kishim sigurin plazhe, do dohem të kishim qartazi, se ku lejohet lundrimi, ku nuk lejohet lundrimi i mjeteve të plazhe. Zgjerimi i kalatës së portit në Sarand për të afruar edhe më shumë kroqerat e huaja ishte një tjetër premtim i bërë nga qeveria. Ministri Klosi u ndalë edhe tek zhvillimi i agroturizmit duke thënë se Delvina ka potenciale të mëdha të pashfrytzuara.